Numërimi faktik i votave do të ketë vetëm një rezultat, fitore për Aleancën për Ndryshim. Edhe tani, me numërimin e qendrave të votimit që njihen si bastionet Partisë Socialiste, Aleanca për Ndryshim po shënon një rritje të jashtëzakonshme. Prandaj, kini durim, çdo vot do të numërohet, çdo zë do të dëgjohet. Ne do të bëjmë gjithçka për të ruajtur pastërtinë e zgjedhjeve. Ne jemi absolutisht të sigurt se në fund të numërimit, të gjithë qytetarët shqiptarë do ta shohin se sa e madhe është fitoria jonë. Qytetarët e Shqipërisë e duan ndryshimin. Qytetarët e Shqipërisë e kanë zgjedhur ndryshimin. Ne do të fitojmë qartësisht.